Depilina kaloi një natë përballje me flakët që mbuluan një sipërfaqe me shkurë fare pranë zonës së banuar. 5 zjarë fikse u përboqen gjatë gjithë natës për shuarjen e flakëve, që po rrezikonin dhe spitalin si dhe depon e ujit. Në ndihmë erdhën edhe 4 automjete nga Gjirokastra dhe Përmeti si dhe forcat e ushtrisë. Vatra e zjarrit ishte aktive deri në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë, kur u desh ndërhyrja e helikopterit nga Tirana. Kreu emergjencave civile tregoi në emisionin 7+5 në Vision Plus se si u shua zjarri. Normalisht situata u vune në kontroll, ndërkohë që me krimin e mundësive për të operuar nga aeri, do të operoshim edhe nga aeri. E zbarte dita ose po normalisht. Sot që në orët e para të mëngjesit, që në orën 4:30 është nisur helikopteri nga Tirana dhe kam mbi 3 orë që lufton me zjarrin për të përpunuar gjithë vatrën e zjarrit me ujë, që mos të riaktivizohet si rezultat e rritjes së temperaturave dhe për hapjen e zjarrit. Ne duket pak e vështirë në Tepelen, ku do furnizohet helikopteri me ujë? Helikopteri furnizohet në shtratin e lumit. Okej, okay, me ujin në lum. Mjeti që kemi dërguar ne është i përshtatshëm për të bërë luftën nga aeri për vatrat e zjarrit. Ndërkohë situata nga zjarret vijon të jetë problematike edhe këtë të hënë. Temperaturat tepër të larta kanë bërë që shumë vatra zjarri në Fier, Gjirokastër, Vlorë, Durrës, Elbasan, Berat, Dibër e Shkodër të jenë ende aktive. Në operacionet për shuarjen e flakëve janë angazhuar 175 forca zjarrfikse me 30 automjete, 50 forca të ushtrisë si dhe 24 forca vullnetare.